Thelbi është I pranishëm, ka vetëm një qytet që shkëlqen mbi kodër për atë që ne duam më fort, që është liria jonë e nevoja për të jetuar në sundimin e ligjit. Dhe ky qytet është qartësisht bashkimi evropian për ne. Unë e them për herë, ka një arsye, ka shumë arsye, po së paku në këtë rast do të përmend një, se afganët apo irakianët nuk ja dolën. Arsyeja është se nuk kishin bashkimin evropian si horizontin e tyre, si burimin e dijes dhe si partner në përpjekjen për të ndërtuar një shtet funksional me institucione funksionale. Liria pra nuk mjafton, sepse mund të fashitet. Dëshira për të jetuar në sundimin e ligjit nuk është mjaftueshëm, mund të fashitet, të duhet njohuria, dhe Bashkimi Evropian ofron njohuri që askush në botë nuk I ka. Dhe ky është bekimi ynë, ky është shansi ynë dhe ne duam të përfitojmë prej tij. Ju po na ndihmoni për këtë gjë dhe dua të sigurohem që ta dini që në fakt keni të drejtë që po na ndihmoni. Në fakt keni dhe të drejtë që besoni te ne dhe do të keni edhe më shumë të drejtë për të marrë breathing stereotypes about us. Me rezerva edhe disa stereotipe që ende gjallojnë për ne. Ne jemi një vend që ka probleme, por kemi bërë një rrugë të gjatë për të ardhur këtu ku jemi. E dim që ka ende rrugë për të bërë derisa të jemi pjesë e Bashkimit Evropian, po ndërkohë jemi krenar që kemi bërë gjëra që kanë ndryshuar marrëdhënien midis individit dhe shtetit, siç e përmendi dhe ministria, duke transformuar shërbimet tona digital governance në një platformë të mirëfillt digjitale të qeverisjes, duke ju dhënë mundësi qytetarëve me 95% të shërbimeve ta marrin këtë shërbim duke mos bërë asgjë përveç se duke klikuar në telefonat e tyre celular apo kudo ku janë në Shqipëri e në botë. Ndërkohë jemi edhe shumë krenar që kemi kryer një transformim kaq të jashtëzakonshëm të sistemit tonë të prokurimit publik, që tashmë konsiderohet nga Komisioni Evropian, ekspertët e Komisionit Evropian, konkretisht nga Sigma dhe OECD-ja, si sistemi më I mirë I prokurimit publik në Ballkanin Perëndimor. Një sistem që ndërkohë është në mesatarën e sistemeve shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Pa dashur të marr më shumë nga koha juaj e padashur që të zgjat më shumë fjalën time, dua t'ju them që po presim me padurim që të forcojmë bashkëpunimin me Bankën Evropiane të Investimeve, siç e thash, pikë së pari për të marrë sa më shumë të jetë e mundur nga dija juaj e jashtëzakonshme dhe së dyti, sigurisht për t'ju bërë të investoni më shumë në Shqipëri. Si që informova, tashmë kemi një bank të re zhvillimi të sapo themeluar të Shqipërisë, që është një instrument I ri që shpresoj do të përdoret jo vetëm nga ne, por edhe nga ju, si një instrument
përshërbyer si urdhë midis nesh dhe Bankës Evropiane të Investimeve. Very thankful also to the Thënë të gjitha këto, jam shumë mirënjohës edhe Bankës Intesa San Paolo. Jam mirënjohës të gjithë atyre që kanë kontribuar deri më tash për gjithë shka që ju përmëndët në të gjitha drejtimet, e po kështu jam shumë mirënjohës që me sa duket e more seriozisht kërkesën time për të investuar më shumë në kulturë. Kemi nevojë për këtë sepse kultura është ajo që na lidh thellësisht me Europën. Është ajo që na bën të ndihemi europian. more importantly, Dhe çka është më e rëndësishme, na bën të kuptojmë pse fighting for. Europa është diçka që ja vlen të luftohet. Faleminderit shumë.